Hëna e përgjakur duket sot edhe në Shqipëri. Ja ora kur mund ta shihni. 27 koriku do të cilë eklipsin më të gjatë hënor të shekullit të 21, si dhe ato që njihet si hëna e përgjakur. Ngjyra e satelitit të vetëm natyror të tokës do të ndryshoj nga argjend në ngjyrë të kuqe, kërcënuese. Për shkak të bllokimit të dritës së diellit nga hija e tokës, rrezet e shkurtra blu do të shpërndahen në atmosferë, ndërsa të gjata të kuqe nuk i thyen atmosferë aq shumë sa ato blut. Prandaj, arrin hënën dhe për rreth 25 minutat e fundit do të bëhet e kuqe dhe pastaj zbardhet nga dielli, sepse dielli e shikon hënën rreth orës 23:15 minuta dhe i gjithë eklipsi do të zgjas 103 minuta. Në Shqipëri fillon më shpejt në orën 19:57 minuta, ndërsa në orën 22 perëndon dielli në Shqipëri dhe lind hëna menjëherë me eklipsin dhe do të bëhet e kuqe nga minutat e fundit për rreth 25 minuta. Spektakli do të jetë i dukshëm thuajse kudo në botë, me përjashtim të Amerikës së Veriut. Eklipsi tashmë do të fillojë gjatë kohës kur hëna do të ngrihet mbi Mbretërinë e Bashkuar dhe Europën Perëndimore. Profesor O'Brien shpjegoi se njerëzit në Britaninë e Madhe do të duhet të kenë një horizont të qartë juglindor kur hëna të dalë, për ta parë atë. Pamjet më të mira do të jenë në të gjithë Europën lindore, Afrikën qendrore dhe lindore dhe Azinë juglindore, nga ku do të jetë i dukshëm i gjithë eklipsi. Pra nga Britania e Madhe dhe Evropa, juglindja do të jetë vendi për të parë fillimin e ngritjes, ecjen e hënës të ndritshme më poshtë. Profesori më tej ka shtuar se ky eklips ishte një hën mikrogjak.